5 gushti do të jetë një ditë historike për sportin e Kosovës. Për herë të parë, përfaqësuesi olimpike e këtij vendi do të marrë pjesë në një olimpiadë. Janë 8 sportistët kosovarë që do të veshin ngjyrat blu në Rio de Janeiro, me judistën kampionë të botës Majlinda Kelmendin, që do të mbajë në duar me krenari flamurin e shtetit më të ri në Ballkan. Megjithatë, shpresat nuk janë të lidhura vetëm me 25 vjeçarin nga PEA, pasi ka edhe elementë të tjerë të cilët mund të bëjnë diferencë në Brazil. Atletja Viona Kryeziu do të konkurrojë në garën e 400 metrave, ndërsa Musa Hajdari synon të mbërrisë sa më lart në atë të 800 metrave. Të dy atletët megjithëse janë pjesëmarrës në një prej eventeve më të mëdha sportive të planetit, stërvitën në kushte mjaft të vështira në fshatin e tyre mëm Rogan. Trajneri i tyre Ziadin Kryeziu rrëfen se përveç dëshirës së pakufishme nuk kanë asgjë tjetër, nuk janë ofruar as kushtet më minimale, një problem vërtet shqetësues. Por na mungon gjithçka për pozullnetit. Kur them gjithçka për pozullnetit, ju jeni dëshmitar vet, po shihni se çfarë kushte keni të bindur që në shtete tjera në këto kushte asgjë të mendojnë të bëjnë sport, mos flasin të mendojnë për rrugën e lojrave olimpike. Edhe normal që ndini përgjithësi të paraqitjes sa më të mirë. Edhe do të mundohemi të paraqitemi sa më mirë. Ndërkohë që dy atletët folën në lidhje me pjesëmarrjen e parë në olimpiad, duke deklaruar se është një privilegj i veçantë që do të përfaqësojnë vendin e tyre në Rio. Ndihem mjaft mirë dhe jam mjaft e lumtur, sepse është hera parë edhe për mua dhe për Kosovën. Ne është një privilegj, po më tepër është një përgjegjësi, do thotë, se jemi dy sportista nga atletika, jemi dytë nga një klub, do thotë, nga një fshat i vogël si Shrogana. Është thash një ndjenjë veçantë, por është një përgjegjësi më e madhe, duke ditur që është hera parë që sporti atletikës nga Kosova do të përfaqësohet në lojra olimpike siç janë këto si vjeme. Në të shkuarën shumë sportistë kosovarë për hir të karrierës janë detyruar të migrojnë e më pas të marrin pjesë në një tjetër flamur në lojrat olimpike. Ndërsa duke filluar nga ky edicion, çdo kosovar do të veshë ngjyrat e atdheut të tij. Ky vit ka qenë unikal për sportin në Kosovë, pasi edhe Federata e Futbollit u pranua në FIFA dhe UEFA, çka do të japë mundësinë kombëtares të përfaqësohet në eliminatorët e botërorit dhe europianit. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi, kur i dorëzoi flamurin Majlinda Kelmendit pak ditë më parë, u shpreh krenar për sportistët që do jenë protagonistë të këtij eventi. Sportistët kosovarë kanë marrë pjesë në lojët olimpike edhe më herët, kanë fituar edhe medalje, por kanë fituar me flamuj dhe me himn dhe me përfaqësim të vendeve tjera, prandaj është historiere për herë të parë për Republikën e Kosovës dhe është thyrje e izolimit mes 3 dekadash të sportit kosovar. 5 gushti do të mbetet i shkruar me gërmë të arta, jo vetëm në historinë e sportit të Kosovës, por edhe në historinë e kombit shqiptar.